Rosaku i shëmtuar. Ishte një pasdite e bukur. Nëna Ros zbuloi një vend të këndshëm poshtë një peme pranë pellgut për të shtrirë këmbët. Ajo kishte shtruar 5 vezë. Pa pritur, ajo vuri re se një nga vezët ishte e ndryshme nga vezët e tjera. Ajo u shqetësua pak. Ajo po priste që vezët të qelnin. Një mëngjes të bukur, më në fund, vezët filluan të thyhen njëra pas tjetrës. Pip, pip, than ato. Vezët kishin ardhur në jetë dhe rosakët e vegjël u përballën për herë të parë me botën e jashtme. Të gjithë vezët u thyen me përjashtim të njërës. Oh, sa fëmijë të bukur që kam! Sa mama me fat që jam! Por çfarë po ndodh me vezën e pestë? Rosa ishte shumë e shqetësuar. Pse po vonohet kaq shumë kjo veza e pestë? Ajo u ul mbi vezën dhe i dha të gjithë ngrohtësinë që mundej. Ky do të jetë rosaku më i bukur nga të gjithë, përderisa po vonohet kaq shumë për të dalë. Një mëngjes të bukur, kur veza u thye, nga aty doli një rosak shumë i shëmtuar ngjyrë gri. Ky rosak ishte shumë i ndryshëm nga vëllezrit dhe motrat e tij. Ishte shumë i madh dhe shumë i shëmtuar. Pip pip. Asnjë nga rosakët e mi nuk duket kështu si ky. Ky këtu është vërtet i shëmtuar. Nëna Ros ishte shumë e habitur kur e pa atë dhe u mërzit vërtet shumë. Nëna shpresonte se një ditë edhe ai do bëhej i bukur si motrat dhe vëllezrit e tij. Por ditët kalonin dhe rosaku mbetej i shëmtuar. Vëllezrit dhe motrat e tij talleshin me rosakun e shëmtuar dhe nuk e lejonin atë të luante me to. Rosaku ishte shumë i mërzitur. Ti je i shëmtuar. Ho, shiko gjën më të shëmtuar që jeton mbi tokë. Pa, i kam bej, ti je shumë i shëmtuar. Ne nuk duam të luaj me ty, ti përbinte që shëmtuar. Ata qeshni me të. Rosaku i shëmtuar ishte shumë i mërzitur. Rosaku i shëmtuar shkoi tek pellgu ujit dhe shikoi pasqyrimin e tij. Ai shkush nuk më pëlqen mua. Unë jam shumë i shëmtuar. Rosaku vendosi të largohej nga familja dhe të shkonte diku larg në pyllin e thellë. Rosaku ende i kreti vetëm në pyll. Shumë shpejt erdhi dimri dhe gjithçka u mbulua nga dëbora. Rosaku ishte i friksuar dhe kishte shumë ftohtë. Ai nuk mund të gjente ushqim dhe asnjë vend të ngrohtë dhe të sigurt. Ai shkoi tek një familje rosakësh për ndihmë. Edhe ata e refuzuan atë. Je një rosak i shëmtuar. Hey, kush është ky tipi i shëmtuar? Ai shkoi kështu tek koteci i pulave. Por pulat e pickuan atë me shqip dhe ai u largua duke vrapuar. Rrugës ai takoi një qen. Ai e pa rosakun dhe u largua nga ai. Rosaku i shëmtuar mendoi me vete. Unë jam shumë i shëmtuar, edhe qeni nuk do të më haj mua. Rosaku i shëmtuar filloi sërish të endej i trishtuar në përpyll. Aty, ai takoi një fshatar, i cili e mori me vete dhe e dërgoi tek gruaja dhe fëmijët e tij. Por edhe aty ai sulmoi nga macja që jetonte aty, prandaj ai vendosi të largohej nga shtëpia e fshatarit. Kaloi kohë dhe erdhi pranvera. Kishte freski dhe gjelbërim nga do. Duke ecur e duke ecur, ai pa një lum. Ai ishte shumë i lumtur që shikoi ujin sërish. Ai shkoi pranë lumit dhe aty shikoi një mjelm të bukur duke notuar. Ai u dashurua me një herë me të. Rosaku kishte turp nga vetja e tij dhe uli kokën poshtë. Kur ai uli kokën, në pasqyrimin e lumit pa vetveten dhe mbeti i habitur. Ai nuk ishte më i shëmtuar, por ishte kthyer në një mjelm të bukur dhe shumë tërheqës. Tani e kuptoi pse dukej ndryshe nga vëllezërit dhe motrat e tij, sepse ai ishte një mjelm, jo një rosak.
Ai u martua me mjelmen e bukur me të cilën kishte rënë në dashuri me shikim të parë, dhe ata jetuan të lumtur përjetësisht.